se çfarë i shtyn këto vajza mm-hmm. që ta pranojnë këtë gjë, pra të pranojnë këtë formë prostitucioni. Nuk e di. Po, po, po marsim. Po, edhe dhe më po më njëherë. Meqenëse gazetari përmendi në formën e rekrutimit që vajzat duhet ta kuptonin që terma të tilla si vajzë bukur, vajzë re, gjatë të tjera mm-hmm. duhet të ishin sinjalistika që të vendosin alarmin që këtu ka diçka që nuk shkon. Atë prandaj pyeta. Pa quhet prostitucion në raste të tilla kur shumica e vendeve të punës kërkojnë këto lloj kriteresh, kur shkon në një zyrë, kur shkon në punon në shitse, kur shkon shumicën e rasteve kërkojnë pikërisht këto. Dhe quhet prostitucion në momentin që shefi abuzon ose shefi kërcënon, po themi sekretarin ose çfarë lloj punojse tjetër që kanë ndërvarce në lidhje me këtë shërbim, për prostitucioni sot është kamufluar shumë. Dhe pjesa e parë mund të kalojë shumë lehtë. Po shohim ndërkaq që ti flet, po shohim në ekran edhe disa njoftime tipike nga këto tipike, që për cilat po flasim. Që janë seksiste, por gjithashtu e kemi dhe ushqyer. Pra në vend që të thonë kërkohen këto kritere, le të themi të kesh mbaruar këtë shkollë, të ketë këtë kualifikim ose pra të ketë bërë të bukur shumë i madh. Po, ti jete bukur e gjatë etj. Edhe po mendoj, as për moshën time nuk kam gjetur ndonjëherë punë sepse jam konsideruar e madhe. Imagjino për shembull se çfarë bëhet në tregun e punës që luajn pikërisht me këto elemente. Pra është kamufluar prostitucioni dhe nuk është kaq hapur. Pra vetëm ti shërben ose jep një shërbim, po themi në këtë rast në lidhje me marrëdhënie seksuale, ai ti jep pagesën. Pra ka akoma ky fenomen është akoma dhe më i gjerë. Shumë herë më i thellë dhe nuk zgjidhet thjesht duke legalizuar apo jo. Duhet një lloj, them, edhe ndoshta okay, edukim seksual. Okej, po pyetja që bëra ishte çfarë i shtyp këto vajza? Çfarë i shtyp këto vajza ta pranojnë këtë gjë? Këtu që vajza shikoni sepse un kam punuar, un kam bërë edhe këtë punë më të vështirë se ju. Është joshja e parasë dhe gjë së lehtë e cila ty të vjen më njëherë pas një pune të tillë, e cila vërtet është e mundimshme për disa minuta, disa orë, por ama ti do të kesh mundësi të blesh shtëpi, të kesh më shumë para, më shumë përfitime gjërat. Që deri diku pra, sot është vështirë. Pra, e bëjnë për arsye ekonomike. Një sër intervista që doja të bëja me disa vajza që në ne mund ta them anglisht sugar daddy, që në Shqipëri ka vite, që ndoshta mund ta themi me emra të tjerë, pra janë vajza të reja, kryesisht moshave 18-25 vjeç, që kanë mbikëqyrje një burrë të një moshe të konsiderueshme, që i paguan, po themi që ran jetesën, jetën e luksit dhe këto vajza ne i shohim, i kemi shoqë, i kemi njerëz i shohim nëpër ekran apo kudo. Dhe që është një fenomen që ti nuk mund të ta kapësh shkurt që po themi si një lloj prostitucioni apo si një reagim tjetër. Dhe është një fenomen që është i fshehur por shumë gjerësisht i hapur, sidomos për vajzat të cilat nuk kanë një mbështetje ekonomike nga familja apo. Përveç se sugar daddy që nga shumë i përhapur edhe pjesa e qendrës së masazheve, edhe hoteleve luksoze.